Zgjedhja po votime. Pak ditë pasi u rikonfirmua si kryetare në një garë parival, Monika Kryemadhi bëri dallimin mes 30 qershorit të cilësuar prej saj si proces monist dhe zgjedhjeve në LSI. Në zgjedhjet 21 lëndorit, ne patëm pjesëmarrje 80%, patë edhe votim online dhe rezultati doli me njëherë. Në votimet e 30 qershorit, patë një pjesëmarrje as 10% dhe mbas një muaj, edhe pse fillun të ndryshonin dhe të mbushnin kutijat, prapë nuk arrinin dot edhe të kalkulonin matematikisht. Unë do të kisha dëshirë që të kisha një kandidat, por nuk do doja kush që kandidati që t'ishte përballë meje t'ishte një kukull që të bënte sikur kandidonte, sepse nuk mendoj që ne fitojmë duke i depersonalizuar njerëzit. Pranon se Ilir Meta nuk e ka uruar, por zbulon entuziasmin e bashkëshortit president për vendosjen e maskës për herë të parë në publik. Nuk më ka uruar, por besoj se ka qenë shumë kurios të di për pjesëmarrjen. Një pjesurimi ka qenë edhe kjo historia e maskës që ka qenë shumë i kënaqur sa atë foton me maskë ma dërgoje ai i pari. Konventa kombëtare e 50-orit do të jetë ajo që do të vendosë për mënyrën se si LSI do të dalë në zgjedhjet e 25 prillit. Konventa do të jetë shumë e qartë për sa i përket jo vetëm anës programore dhe vizionit të LSI-s për zgjedhjet 25 prillit, por nga ana tjetër dhe cili do të jetë angazhimi drejtë për drejtë i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Për shkak të pandemisë dhe në konventën kombëtare e cila do të zgjedhë ekipin e ri drejtues të LSI-s, do të ketë një ndërthurje mes votimit online dhe atij fizik.